Këngëtari i njohur shqiptar Luiz Ejlli, i cili fitoi zemrat e publikut si fitues edicionit të dytë të Big Brother VIP Albania, duket se po i njohuron lajmet që qarkullojnë në media, të cilat lidhen me dënimin e tij me një vit burg nga Gjykata e Fierit. Derisa lajmi për dënimin e tij për falsifikimin e një deklarate noteriale mori vëmendje të madhe në rrjetet sociale dhe mediat kryesore, Luiz vendosi të mos e komentojë këtë çështje, duke drejtuar ndjekësit e tij drejt projekteve të tij muzikore. Ai publikoi një video në Instagram ku palëmëroi këngën e tij më të re me këngëtarin e njohur Teuta Selimi, të titulluar Lamtumir. Kënga është punuar nga Cili, Lipa dhe Fifi, dy nga emrat më të njohur në industrinë muzikore shqiptare. Në video Luiz Ejlli shfaqet duke promovuar këngën e tij pa i dhënë rëndësi lajmeve që qarkullojnë për dënimin e tij. Ky veprim ka tërhequr vëmendjen e fansave të tij, të cilët e kanë mbështetur dhe kanë pritur me padurim publikimin e këngës së re. Por a do të shkojë Luiz Ejlli në burg pas këtij vendimi? Përgjigja është jo, kjo pasi dënimi i dhënë për këngëtarin është nga gjykata e shkallës së Parë Fier dhe nuk është dënimi i formës së prerë. Ejlli do të aplikojë dënimin në gjykatën e apelit të Fierit. Do të jetë vendimi i apelit ai që përcakton nëse Luiz Ejlli do të qëndrojë në burg apo do të ketë një dënim tjetër alternativ për të. Falsifikuan dokumente për të justifikuar burimin e palishëm të pasurive me prejardhje nga aktiviteti kriminal, me kërkesë të prokurorisë Fier dënohet ish noteri LE dhe shtetasi FA. Kështu shkruajnë në dënimin që qarkullojnë në media.